بسم الله الرحمن الرحيم. شكوى استندروار، السلام عليكم ورحمة الله. لس الله جل وعلا që këto ditë të këti muaj të bekuar të najbën Zoti ditët më të lumë të ratë jetës tonë. Që mundin tonë që po ajapëm këtë muaj Zotë në shpërlen, të meta Zotit në i falë. Dhe të naruan Zotit më nuar nga gjithdo e keqë. Jemi duke trajtuar teme që kanë të bëjnë me njohjen e Allahu Xhallahu Ala. Dhe a ka njohje më të bukur se ta njohësh Zotin tënd? A ka njohje më të mirë se ta njohësh krijuesin tënd dhe atë që kujdeset për ty dhe të furnizon vazhdimisht? Padyshim se jo. Ne kemi trajtuar disa herë, shikues të nderuar, duke thënë se po e njohim Allahun si duhet, do ta adurojmë gjithsesi. Jo dashuri të përgjithshme, jo si përfaqësore, por një dashuri shumë më cilësore, më kualitative, një dashuri që i sill tashmë disponim dhe freski i zemrave dhe shpirtave tonë. Kemi trajtuar disa emra nga emrat e Allahut xhalla xhelaluhu, edhe sot, shikuat nderuar, jemi në takim me një nga emrat e Zotit xhalla xhelaluhu. Nga emrat që i ka përmend Allahu xhalla xhelaluhu në Kur'an, po edhe gjithashtu e ka emërtuar me to i dërguar ju Muhammedi alayhi salatu wasalam. Fjallë është për emën Allahot Es-Semia. Qka do thot Es-Semia? Es-Semia vjen nga fjallë Es-Sema, që nuk kupton dëgjim. Aj që dëgjën gjdo gjë. Aj që gjdo gjë, gjdo zë e dëgjën dhe gjdo gjë e kupton. Në shumë vendin Kur'an, Allahu pohon për vetën e ti se është aj që dëgjën gjdo gjë. Allahu thot, lejse ke mithlihi shej, wa huwa as-sami'u al-basir. Nuk është i ngjashëm me ta askush, nëse ai është që dëgjon çdo gjë. Nuk është e pazakonshme. Nuk është për të çuditë që Zoti xhallahu ala dëgjon çdo gjë. Qase është Zoti i gjithësisë, ai është krijuesi. Njeriu e ka të dëgjuar të kufizuar. Madje çdo krijesë e ka të dëgjuar të kufizuar. Madje edhe kur dëgjon e ka të kuptuar të kufizuar. Duhet që ti flasësh në gjuhën që kupton. Përndyshe, katësh e dëgjimi. Nërsa Allahu Xhallahu Ala nuk e ka këtu pengesa. Prandaj, shikues nderuar, Allahu është që dëgjon çdo gjë, nga se ai është Zoti i gjithësisë, dhe ai është i përkryer, dhe ai është i ploti, nuk është i ngjashëm me të askush. Në kuadër të këtij kuptimi, padyshim se jeta jonë tashmë mund të merrë një kohje tjetër, një kuptim tërësisht tjetër. Nga se ky emër do të lënë gjurmë të thella në jetën tonë, do të ketë ndikim të madh në jetën tonë. A thua vëllë qëfar ndikimi? Të shumë, më lejani që ti përmend disa nga këto ndikime në jetën tonë që i shkakton dhe i sill emri Allahu Xhallahu Ala Es-Semia. Fillimisht, shikues nderuar, njerëzit nga natyra e tyre janë të prirë që ta dojnë, sikur që kemi përmend, atë që është i përkryer, atë që është i plot. Prandaj, Allahu Xhallahu Ala edhe përmes këtij emri dëshmon për sosmërinë dhe për kryrën e emrave dhe cilësive të tij. Allahu xhallahu është i përkryer në qenën e tij, nuk ka asë tmet, nuk ka asë mangësi. Përkundër neve që jemi krijesë të tij. Ai ku ne e njohim Allahun xhallahu që është i ploti, i përkryeri. Edhe kjo i shtohet kësaj dëshmie se Allahu dëgjon çdo gjë, padyshim se nga njëra anë ashtu dashuria për Zotin xhallahu. Dhe këtë po e kërkojmë, ta dojmë Zotin xhallahu dashuri me të vërtetë nga zemra, nga thellësia e shpirtit tonë. Dashuria e cila i jap shije besimit, veprave, e bën jetën më të lumtur, më të këndshme, përkundër provave, përkundër mangësive, përkundër smundjeve, përkundër problemeve që i kemi. Dashuria ndaj Allahut i jap një kuptim të veçantë së jetës. I jap një ambicie, një vullnet, një shtytje të veçantë, specifike. Gjithashtu në anë tjetër, na shtohet edhe madhërimi për Allahun xhallahu ala, e madhërojmë më tepër, e shenjtërojmë, e lavdërojmë më tepër, kësaj më të vërtetë e meriton. Ai që dëgjon çdo gjë. Dhe në bazë të kësaj bindemi se me të vërtetë ai që dëgjon çdo gjë, dhe ai që është i plotë i përkryer, është i vetmi që merrtan të adhurojë. Tjetër që mund të përmendim nga ndikimi i këtij emri në jetën tonë përditshme është shikuar ndëruar se Allahu xhallahu ala nëse dëgjon çdo gjë. Kjo na shton dashurinë, na shton respektin, adhurimin ndaj Allahu xhallahu ala,
Anë tjetër, kjo duhet nështë dhe kujdesin. Kujdes që fa po flet, kujdes nga se Allahu Gjallahu Ala dëgjën gjitha gjë. Sot fatkesisht nisi njerëz dhe shtaruhemi dhe e ulim zërin që mos të dëgjën filani. Mos të dëgjën aj tjetëri, nëse nuk e dim, apo bëhemi si kur nuk e dim, se Allahu Gjallahu Ala në dëgjën. Përden që fësë Allahu ka dëgjuar, dhe e qëfar kemi thënë është shënuar, qëfar rëndësie ka tani, a dëgjën filoni, a pistiku, apo e kështë më rrëmë. Përne kujdes nga fjale që i thua, për kë po fletë, qëfar po fletë, qëfar po thua e kështë më rrëmë. Përne kur bie fjale të kujdesi që duhet të kemi për fjalet, se Allah në dëgjën, kjo përfin, me të vërtet, dimenzionet e shumë ta të kësaj natyre. E para është, kujdes qëfar po fletë për fejnë Allah. Fejnë Allah, aja që ka të bëjma që Zotë jedan, ajo që ka të bëj me kërkesat e Allahut, ajo që ka të bëj me fenë e tij, kujdes çfarë flet. Sa njerëzit nuk hezitojnë shumë të thonë, Zoti ka thonë, feja është kështu, kjo është halal, kjo është haram, kujdes, kujdes nga Allahu po të dëgjon, po të ishe në mesin e 10 dietarëve. Do të kishe guxim të flasësh kështu? Po të ishe në mesin e disa hoxhallarëve. Do të kishe guxim të thuash këtë? Patyshim se jo. Nga se janë dietarë, ngadalë. Edhe atë që e din, hamendesh a me thëna apo jo. E lere ma që nuk e din sigurisht. Nëse tash me jenë në mesin e njerëzit e dishëm, ata po dëgjum që po thua. Pandaj, mund nga bash, mund qërtojmë për a që po thua. E ku është Zotë i Gjellë Gjellalu? A nuk duhet ime të kujdesim shikua në rrua ku flasim për fejnë Allahot. Ku flasim për a që ka Zotë i dhe, a je sigur, kusht ka thënë? Bicinën bas ti po e mbështet, bicinën bas ti po e mbështet këtë thënje. Allahu e ka ndaluar që të flasim për fenë e ti. Madje, është nga mëkat e mëdha të flasim pa dije për fenë Allahu Gjallahu Ala. Për këtë arsye edhe, si kur që e përmendë, Allahu e ka ndaluar që të flasim për fenë e ti, pa dije. Kur e din, i sigurt, e kete legitimuar atë që po e thua, nga dija, nga dijetarët, nga hoxhallarët, atër thua, i pa dyshim. Por kujdes të thua është dheqë e që nuk ke mbështetje, e që nuk ke, do të thotë, referencë të sigurt që në te e mbështet thënjën tënde. Ma gjitha shumë fjallë për njerës, filoni që kështu, aje që kështu. Kujdes, se Allah po ndëgjën, dhe të tja përsh logari për Allah pra që i ke thënë. Qëfar tha i dërguar i Alehi Sratu Osra? Tha kush i thot vlau të ti, o jo besimtar, o i dalën feje. Ta dinë se ka mundësi ajo fjallë ti këthejet vetë ati jepë. Sot njerëz nuk hezitojnë ti nënçmuj njerëz, ti përbuzi njerëzit, nuk hezitojnë ti etiketoj njerëzit, filoni është kështu, kjo është kështu, a i dalën feja, a i dalën rruga, a i dalën udhëzimi, kjo në këtë mënyrë, kjo a i kështu. Sot nuk e dim se gjitha këtu Allah është duke i dëgjuar. Andaj, kujdes edhe kur flasim për fejnë Allahut, por kujdes edhe kur flasim për njerëzit, kujdes nga përgojimi, asa Allahu e urren përgojimin, pa nuk është e ndershme, nuk është e mirë që Allahu të dëgjon nga goja jote duke dal atë që ai po dëgjon, ndosë ai nuk e kënaqet me të. Bartja e fjalëve, tash e thëmet, e shumë vese të këqija që dalin nga gjuhët tona. Kujdes, ka sa Allahu xhalla ola po të dëgjon. Krahas sa është kuptuar. Aja që ne me kuptuar gjithashtu. Emni Allahut es-Sami është se Allahu i dëgjon lutjet tona. Allahu i dëgjon përshpëritjet tona. Prandaj nuk duhet asnjëherë besimtar të ndihet i zhgënjur, i braktisur, nga se Allahu e dëgjon çdo klithm të tij. Allahu e dëgjon çdo ofsham të tij. Allahu e dëgjon çdo lutje të tij. Prandaj kthehu ka Zot xhallahu ala. Lutja, nga se ai është duke të dëgjuar. Ndoshta njerëz braktisin, nuk të dëgjojnë. Ata e ndinë zërin tënë, por nuk të dëgjojnë. Nuk ja vënojnë veshën absolutisht aso që e përthua. Dije se gjithë mund e ke Allahun Gjellewala aj që të dëgjënë. Aj që të dëgjënë lutjen tënde, aj që e dëgjënë ankesën tënde, aj që e dëgjënë kërkesën tënde. Prandaj, mos undaj kur nga lutjen dhe Zotë Gjellewala. Njëtë në kësa i botë është interesant. Njerëzit mërzitën kur ti kërkën nga ta. Njerëzit bezdisën nga kërkesë e shpeshta që mund t'i kesh ndaj tyre. Më jap këtë, më ndihmo këtë. Njerëz lodhen. Përkundrazi, tek Allahu xhallahu ala, sa më tepër kërkon, sa më tepër e lut, sa më tepër e thirr, sa më tepër përmend, shpërblesh më tepër.
bësh më i dashur tek ai. Sikur që tha i dërguari alayhi salatu wasalam, Allahu hidhrohet kur robi nuk kërkon prej tij. Subhanallah. Andaj Allah dëgjon lutjen tënde. Dhe krahas kësaj që përmenda, duhet t'jemi të kujdesshëm që mos ta ngrim zërin duke lutur Allahun xhallahu ala. Mos ta thirrim Allahun dhe ta përmendim me zhurmë dhe me bërtime, nuk ka nevojë. Allahu dëgjon çdo gjë. Një rast i dërguari alayhi salam ishte në udhëtim me disa shokë. Dhe ta filluan që të Allahu Akbar, Allahu Akbar, me zëtë lartë. Tha, nga dalë o njerët, nga dalë. Nga se, po e thyrni dike që i keni afer, a i po ju dëgjan. Andaj, ti me të kujdeshëm, si po e thyrim Allahu në Gjellë Gjellalu. Dobi e radhës, zithashtot, ndikim i radhës i kundruar, dhe me te duhet ta përfundaj. Nëse ka shumë që farë mund të temi, por ti e ndisa pika përmbleze që insha Allah në bëjnë dobi në përgjësim besimin ton, e në veçanti për këtë emër që po flasë. Allahu Xhallahu Ala përmendë se na dëgjën, apo? Ai na dëgjën. Edhe ai nuk ka nevoj për të dëgjuar. Por ai na dëgjën nga mirësia e ti, na dëgjën nga bujarinja e ti, Allahu Xhallahu Ala. E ne ajmi të gatshëm të dëgjojmë njerëzit. Ajmi të gatshëm të dëgjojmë njerëzve ankesat, problemet, për t'ju bërë zgjidhje, për t'ju ndihmuar. Kështu duhet të jemi si besimtarë. Andaj, në qoftë se Allahu Xhallahu Ala dëgjon, në ndëgjën gjdo kohë, gjdo vend, gjithmonë, nuk kurzon asë njerë që t'jemi këtu, apo aty, apo në këtë kohë, gjithmonë, sarë ke nevoj, thera Allah në Gjellera, ajë të dëgjën gjithmonë, i gatshëm për të përgjigjur, i gatshëm për të dëgjuar, ankeset e tua, a jemi ne kështu të gatshëm për balë tjerve, të dëgjojmë nga njere ankeset e fëmijëve tonë, sot fatkecisht, prendrit nga angazhimet e shumëta, nga punë të shumëta, nuk pa kanë kohë me i dëgju fëmijët e tyre, të ndëgjojmë problemet, tu ndëgjojnë kërkesat, e pastaj kur fëmiu po gjen, ndoshta të tjerë që po ndëgjojnë, por fatkeqësisht, negativisht, po devijojnë. Ndoshta edhe po bëjnë agresiv, të dhunshëm, ndoshta edhe shumë të tjera. E pastaj po bëhemi që të ndihemi keqe, po vajtojmë, po ndoshta është edhe vonë. Prandaj të ndëgjojmë kërkesat e fëmijëve tonë, madje mes bashkëshortëve, të gjënë njëri tjetrin. Sa probleme largohen, shikohet ndruar, po e ndëgjuam një tjetër. Mes bashkëshortëve, mes familjarëve, mes njerëzve përgjithësi. Dhe emri i Allahut es-Semi'u, na mëson edukatën e dialogut, e mirëkuptimit mes vetë. Njerëzit kanë nevojë ta dëgjojnë njëri tjetrin dhe të dëgjojnë drejt për drejt nga njëri tjetri. Nëse fatkeqësisht shpesh ndërhyrja e informatorëve të ndryshëm, ndërhyrja e ndërmjetësuesve të ndryshëm të pandërgjegjshëm bën që të përcjellen informata dhe të përcjellen lajme të pasakta të këtë tjerët e pasaj të krijojnë shumë paragjykime dhe probleme mes njerëzve. Andaj ta dëgjojmë njëri tjetrin, të ulemi, të dialogojmë, të bisedojmë përkundër ndoshta mos pajtimeve, përkundër ndoshta dallimeve që i kemi. Megjithatë, të ulemi, të bisedojmë, të diskutojmë, ta dëgjojmë njëri tjetrin, mos ta ndërprejmë. Dëgjoje deri në fund. Pastaj shpreh mendimin tënd. Respektoj mendimin tjetër, nga se këtë në mësën emni Allahut es-Semi'u. Ai që dëgjon, çdo gjë. Prandaj, kujdes nga fjalët dhe lutni Allahun xhallahu ala, dëgjojni njëri tjetrin, respektoni mes vete, do të jetoni të lumtur. Deri në takimin e ardhshëm, Zoti ju ruaj. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mm-hmm.